Politika duhet të ketë më shumë në vëmendje ecurinë ekonomike dhe biznesin. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka përshëndeti rikthimin e opozitës në parlament, duke e konsideruar një shenjë stabiliteti për investitorët. Dhe është patolerueshme që një klasë politike e një vendi në zhvillim, e një vendi me situatën dhe gjendjen ekonomike pothuajse më të varfër në rajon, e përqendron vëmendjen e saj më shumë te kompromisi politik dhe mungesa e dëshirës për të bashkëpunuar, sesa tek planet apo strategjitë e qarta për zhvilluar një vend dhe se si mund të hapim jo kriza politike, po të hapim ndërmarrje të reja, të hapim fabrika të reja. Kreu i dhomës së tregtisë e parashikon të vështirë vitin 2015, e lidhur kjo edhe me rritjen e disa taksave. Sot tregu është shumë agresiv në konkurrencë. Ne kemi përmendur dhe pothuajse tashmë është përsëritur shpesh që kemi një Maqedoni, një Serbi, një Maltezi dhe një Kosovë, që realisht kanë një ofertë me tarifa shumë më të ulta se sa Shqipëria. Tashmë ne kemi kaluar edhe Serbinë, pra edhe Serbia po të mbledhësh të dy taksat e korporatës dhe të dividendit shkon në 25%, ndërkohë që ne jemi në 30%. Viti 2014 sipas Jakës ishte një moment i rëndësishëm për sipërmarrjen private shqiptare, pasi ajo do të përfaqësohet me të drejtë vote në parlamentin e sipërmarrjes private europiane.